tashë një ku është dhuruese e rregullt e gjakut. E rëndësinë e dhurimit vullnetar e kuptoi më së miri në kohën kur kishte nevojë një familjar i saj. Krahas obligimit profesional, doktoresha Florie Aslani Hoxha kontriboi në ditën botërore të dhurimit të gjakut. Unë jam dhuruese e rregullt me vitet të tana, dhuroj gjak, e kom parë rëndësinë e dhurimit kur kam pas nevojë në familjen time. Është aq madhështore, është aq fisnike dhe bujare se s'ka fjalë. Madi Hoxha thekson rëndësinë e kësaj dite. Fatkeqësisht nuk janë të gjithë të vetëdijshëm për këtë ditë, se kjo ditë nuk ka koment. Çdo kush që është familjar i yt mund të jetë një ditë nevojtar për atë gjak të cilin unë sot adhuroj. Njësoj po vepron edhe një kolege saj, Florim Iftari, shprehet i lumtur që gjaku saj po e ndihmon dikë. Është një procedurë që ne e bajmë çdo 4 deri në 5 muaj me vitet tona. Domethënë jemi dhurues shumë fisht të gjakut. Është një ndjenjë jashtëzakonisht e mirë, është një gest human dhe është një ndjenjë fisnikrie, thjesht të ndihmosh tjetrit me gjakun tënd kur ai ka nevojë, është një ndjenjë jashtëzakonshme. Një ndër qytetarët të shumë dhurues vullnetar po e konsideron vend të shejt qendrën kombëtare të transfuzionit të gjakut. Nga ky vend që unë e konsideroj si të shajt, i ftoj të gjithë njerëz e shëndetshëm që kanë mundësi që të japin gjak, sepse faktikisht shpëtojnë një jetë. Interesimin e madh të qytetarëve në këtë ditë e tregon doktoresha e transfuzionit Safete Maliqi Qormemeti. Interesimi është shumë i madh si vjet, në krahasim me vitin e kaluar. Do me thonë, kemi kalu pas 2 vite pandemi, vrejet si vjet një disponim më i madh dhe një interesim më i madh për dhuru gjak. Si pasaj, qëllimi qendrës së transfuzionit është rritja numrit të dhuruesve vullnetar, në mënyrë që çdo herë të ketë rezerva gjaku për t'i mbuluar nevojat.